Kam lexuar që nuk është mirë të shtrihen këmbët drejt kibles kur ulesh. Sa e vërtetë është kjo gjë? E përmendin dietarët në për libra një gjë të tillë me kuptimin e respektimit dhe vlerësimit të qabes. Po faktikisht nuk është se ka ndonjë argument për këtë gjë, përkundrazi ka transmetime të sakta se disa nga sahabët i kanë pas shtrirë këmbët e tyre drejt qabes në qabe. Kështu që nuk përbën asnjë lloj problemi fetarisht. Edhe në qabe me qen e jo më në vendet e tjera të botës. Përmendet në disa libra, po nuk ka argument. Ajo që është ndaluar fetarisht është që njeriu të drejtohet kur është duke bërë jashtëqitjen në natyrë kibles me shpinë, t'i kthej shpinën apo t'i kthej fytyrën. Ndërsa në pjesët e tjera të jetës, në zhvillimet e tjera të jetës nuk ka asnjë lloj argumenti që e ndalon një gjë të tillë.